ni dy tre katra, një dy katër një pesë. E ke bë gabim ti, e ke bë gabim ti, e ke bë gabim. Na ne vjen jena pa. 1 2 3 4 1 2 4 5. 1 2 3. E ke bë gabim budala. Ke bë gabim. 1 2 i i. Jana! Ajde! Ajde! Atë vi! Ajde, ajde, një qikëte ku ka bëqicin, ku ka bëqicin e begat! Ua, sa kukur të buku! A, Jana! Babi dhe mamim kanë i kësëtitje. Atë vi tripa? Mi po mos të bëzura! Jo! Ajde! Jo! Ajde! Këti lime ka bëqicin! Man tjeni! Jo, jo, se nuk kanë me vëtet! Ajde, ajde! Mirë! Ajde, ullu! Po ato kukur në kojë ke qëtë ato kukur në sa të bukur? Sa e bukur është? E su me bukur? Po si e kajmi, si e kajmi? Këte e qujtë në oksi. Ua, sa e bukur që është. E, po është ishë me fustan? Po, me fustan. Po e ka të kujtë, e ka su me bukur fustan. Po po është fustan, që ka po është fustan? Po, ka këmbët. Po po është fustan, po është fustan. Një qak. Po e fusa. Ka beka. Bekat kujtë. Bekat kujtë. Dhe vëdeti? Po. Sa të bukra i ka bekat? Un. Jona. Un oksin e kam dasnore. Pa, pa. Pa, e kam dasnore. Ketëm. E shume bukur. A me ma jem një qik. A ma jem një qik. Se tjetë është të pëndime. Aja. Kampion për të mastruar Ati të tirona, se kemi shumë frona Gjësin qa dhe mila, se ju me tre vila Po nuk pa të me, kusht e tër do ke Babi po të zjedur, tre e dhe putet Jona. Jona. Babim ka makin. Edhe babim ka aeroplan. Makina, e të më spes aeroplani. Kushtë ka thënë në televizor? Po. E ka thënë televizor? Ka thënë babi. Ua. Po. Unë e dy aeroplani, nësh aeroplani. Jona, babim ka së të dasur asu. Edhe babim ka. Ja. Ja. Verka. Ja, ja! Sa ka babi, o tanë sa ka? Babim ka ka shumë. Sa? Ka 300. Babim ka më shumë. Ja! Më shumë. Sa ka? 3! Sa shumë. Për ka përvoj 8, 3 dashnore. Babim pas ka më pak. Më pak, more ka, më pak ka. Mami, i ka fy 10 pjatër. Përse? I fot babi të të rugatë. Po, jada, po. Veli, mamim i ka kaputur dhe gjitha lullet. Se? E ka thënë babit, vagabond! Qefi!
That's enough. Thing we have babin. Kur vjen ke spija ring këtu? Vjen gjum? Po, po. Vetë mi flet gjum. Edhe babi im, edhe babi ma shumë bërë, po mos i tërgoni njëri, mos i tërgoni njëri, u se pasaj më rrasme. E, fjesu i lojë. Papi hapur ladritare, po fej me sekretare. Së vjen turp more sa gar, doktori e pe do të var. Qdo dit sdo të ndaj da jak, nuk do të ripa ta marak. Për një gjysh me ore, do të pes da snore, me njyra pigmente nga pes kontinente. More do të gjuan, doktor gjesh me lan,